Pika thjesht ta skolioze është lakimi i anash i shtyllës korrizore, por nuk është vetëm kështu që e përfshin vetëm lakim anash, por aty ndodh edhe një rrotullim i shtyllës korrizore dhe rezultati kombinimit të lakimit edhe rrotullimit të shtyllës korrizore vije deri tek deformimi i kafazit të krahërorit, pasi siç e dim, kafazi i krahërorit në të gjenden organet me rëndësi vitale, me rëndësi shumë të madhe në trupin e njeriu, që janë zemra, mushkrit dhe diafragma, që është muskuli kryesor i frymarrës. Pra, është lakim anash i shtyllës korrizore, cila estetikisht nuk duket mirë për fëmijët, pasi se ndodh tek mosha e re, mosha 10 deri në 15 vjeçare. Pika shkurtat, do me thonë, kjo është ajo që ka paracjat skolioza. Mirë po, këto probleme që vinë tek fëmijët edhe tek të rritërit, do të nuk dalojnë mosha. Zakonisht, prevalenca paracitit më shumë tek moshat e reja, moshat 10 deri në 15 vjeçare, mund të ndodhë që paracitit edhe tek moshat më të larta, më të rritura, por fillimin e ka, dhe me thonë, fillimet e saj i ka në moshat e reja. Fillon domethënë në moshën, në disa raste fillon prej moshës së lindur, e cila njihet si skoliozë idiopatike infantile, e cila paracitet prej moshës së lindur deri në moshën 3 vjeçare. Pastaj prej moshës 3 vjeçare deri në moshën 10 vjeçare njihet si skoliozë idiopatike juvenile, ndërsa mbi moshën 10 vjeçare e tutje njihet si skoliozë idiopatike adoleshente. Sa i përket ndarjes së skoliozave, ajo ndahet në formën gjenerale ndahet në tri forma: formën idiopatike, e cila është në shumicën e rasteve, 80% e rasteve është idiopatike. Fjala idiopatike na tregon se nuk dihet shkaktari pse ka ardhur deri te parasitja e asaj e atij problemi, atij deformitetit të shtyllës korrizore. Pastaj është ato kongenitale. Fjala kongenitale është ajo që manifestohet me lindje, fëmiu lind me atë problem, ndërsa neuromuskulare është që e ka një problem tjetër, një deformitet primar, dhe si se deformitet sekundar ja shkakton skoliozën. O shkja me këtë fotët që kemi këtë? Po, kjo është një skolioz, e cila paracitet do me thonë tek ana e djathtë të shtyllës korrizore, paracitet tek pjesa mes shpatullave, tek pjesa torakale, është skolioz e anës së djathtë. Kur e shikojmë nga pjesa e pas me shtyllën korrizore, ajo duhet të ketë, tek fotoja e parë, duhet të ketë formën e drejtë. Ndërsa tek skolioza, ajo ka, do me thonë, pjesën është anuar ka ona e djathtë, tash tek pjesa e pas me shtyllës korrizore, pjesa e cila është pjesa e brendshme, që shihet që është me shkurtuar, trajtimi konsiston në zgjatjen ose rritjen e hapsirës së atij harku, ndërsa tek pjesa e jashtme, e cila është e zgjatur, njihet si pjesa konvekse, aty trajtimi që lën konsiston vetëm në forcimin e asaj muskulature, nëpërmjet ushtrimeve të cilat duhet të i mësoj fizioterapeutët ose terapeutët fizikal. Pra, më shumë të rrezikuar janë fëmijët. Fëmijët, prevenim nuk ka, arsyeja pse nuk ka prevenim është sepse nuk është që jep simptoma. Skolioza është patologji ose deformitet asimptomatik, nuk jep simptoma. Në disa raste thuhet sipas studimeve të fundit se manifestohet me dhimbje, mirë po nuk kanë bërë hulumtime shkencore që tregojnë se është arsye skolioza sepse jep dhimbje. Shenjat që tregojnë për skolioz janë për shembull njëri sup me ngritur se tjetri, pastaj asimetri ose jo niveli i njëjtë në nivelin e shpatullave, pastaj asimetri në nivelin e pelvikut, këto janë shenja tipike. Pastaj me anë të një ekzaminimi klinik të cilin e bën fizioterapeuti ose mjekët e fushës përkatëse, ortopedet, fiziatrat, atëherë mund të konstatohet se ka një skolioz nëpërmjet ekzaminimit klinik ose nëpërmjet imazhërisë diagnostike, si për shembull rezet X, CT ose rezonanca magnetike. A mund të kemë pastaj problemet e tjera apo efekte anësore nëse një fëmijë ka këtë problem? Po, zakonisht tek rastet tek skolioza është edhe kondi i caktuar i devimit ose i animit anash, dhe lakimit anash. Po, zakonisht rastet më të rënda janë ato rastet të cilat kur kendi e kalon 40 deri 45 shkallë, atëherë nevojitet intervenimi kirurgjikal për arsye sepse kur kalohet ky kend, atëherë ndikon në komprimimin edhe organeve siç i përmenda edhe më herët kafazit. Nuk mund të rregullohet pa ndërhyrje kirurgjike. Nuk mund të rregullohet pa ndërhyrje kirurgjike. Plus edhe asoj shkakton edhe dëmtim të organeve si që janë zemra, mushkrit, e ndikon edhe në disfunksionin pulmonar, nuk ka frymarrje të lirë fëmijën, këto raste ndikohet trajtimi kirurgjikal. Raste tjera janë tek rastet e skoliozave kongenitale që i përmenda, tek ato raste fëmija lind me malformacione. Malformacionet janë formimi jo i duhur i nazës, i vertebrës, dhe në ato raste ndikohet trajtimi kirurgjikal,
pastaj si deformim tjetër kongenital mund të jetë edhe kur unazat janë të nxitura njëra me tjetërën, femiju lind me ata, dhe aty pa tjetër indikohet trajtimi kirurgjikal sepse ka efektet e tjera ansore. A është sigur të shërimi nëse ka ndërhyre kirurgjike? Shërimi një mjekësi gjithmonë nuk mund të thuash është e sigurt, por si pas holumtimeve është e sigurt. Çka duhet bërë pas as intervenimit kirurgjikal, prap duhet marrë me terapi fizikale, me ushtrime, me aktivitete të ndryshme jetësore për me rritë mobilitetin, fleksibilitetin e shtyllës kurrizore.